Bizneset në të gjithë sektorët pohojnë se mungesa e punonjësve është problem serios për zgjedhjen e të cilve nuk kanë përvojë dhe as mjete. Ekonomia shqiptare kur më parë nuk është përballur me këtë fenomen. Qeveria e konsideron emigrimin si një fenomen normal dhe nga ana tjetër, nuk e ka bërë më të lehta procedurat për sjelljen e punonjësve të huaj në mënyrë të organizuar. Disa biznese e kishin konsideruar si një mjet zëvendësimin e punonjësve shqiptar me të huaj, por procesi është I vështirë dhe me kosto dhe aktualisht nuk I plotëson emergjencat e momentit. Një rrugë emigrimi me gomone drejt Britanisë këtë vit ka zbrazur vendin me shpejtësi. Në 10-vjeçarin e fundit, popullësia në mosh pune ka përfshirë rreth 2/3 e të gjithë popullsisë së vendit. Në forcat e punës janë përfshirë 63.6% e popullsisë në mosh pune, rreth 1.3 milion individ, ndërsa pjesa e mbetur përbën popullsinë ekonomikisht jo aktive. Në vitin 2015, për herë të parë nga I gjithë përfshirja e vendit tonë, në ekonominë e tregut të lirë, popullsia në mosh pune kapi shifrën 2 milion. Viti 2018 shënoi frenimin e trendit rritës prej mesatarisht 0.4% në vit, që e karakterizoi këtë tregues nga viti 2009. Rënja e popullsisë në 34 vjeç po shënon edhe rënje totale të forcës së punës në vend. Sipas projeksioneve të reja të popullsisë, nga viti 2019 deri në vitin 2031, për tre nëndarje të grupmoshës së të rinjve për vitet 2018-2021, Sipas të dhënave të mbledhura nga projeksionet e Instat, shihet qartë se prurjet e moshave 15-19 dhe 20-24 vjeç paraqesin rënje të dukshme në vijim. Në fillim të vitit 2022, të dhënat zyrtare mbi popullsinë tregojnë se grupmosha 15-29 vjeç pati tkurrje me 27.707 persona vetëm në një vit. Vitin e kaluar vendi ynë për herë të parë shtoi shtesë natyre negative. Ku vdekjet ishin më të shumta se lindjet, duke e bërë të parikuperueshëm humbjen e popullsisë.